Çka mami yll titullohet dance reality show që do të nisë në sezonin e ri në ekranin e ABC-s. Protagonist do të jenë fëmijët e moshës 10 deri në 15 vjeç. Por edhe mamat, të cilat do të synojnë që me çdo kusht fitues të jetë fëmia i tyre. Të ka mami yll, yll, yll. Audicionet u zhvilluan këtë fundjavë tek Albinako Dance Academy, pranë ambienteve të ABC-s. Të ka mami yll do të ngrihet mbi dy shtylla të forta, mbi sfidën e kërcimit dhe mbi debatin që do të zhvillohet mes fëmijëve me njëri tjetrin, mes mamave, por pa diskutim edhe me jurin profesioniste që do të japë vendimin final. Ka mami yll është një dance reality show që mendoj që është për herë të parë në Shqipëri i këtij lloji. Do të pyetë lind po pse për herë të parë. Do thotë që janë fëmijët si sfidë, që janë ngarë me njëri tjetrin, por që si avokat mbrojtës kanë prindet e tyre që janë mamat. Do në kundrejt një mendimin ndryshë që do kenë kashi juris, po sidomos dhe kashi njëra tjetrës në lidhje me fëmijët e tyre. Kjo e bën dhe të produksion shumë veçantë. Pastaj për jurin dhe moderatorët, apo moderatoren, se s'po përkatsoj kështu gjini, është pimo s'ta zbulojmë, sepse do jetë vërtet një super surprizë. Për të tjera, pastaj lejmë kohës, kemi verën për para, të marrin sa më shumë energji, sepse do i shkarkojmë gjitha nga shtatori e tutje. Koreografi Albinako, që është edhe ideatori i këtij projekti, shpjegon se Të ka mami yll do të vijë në ekranin e ABC-s, jo vetëm si spektakël javor, por edhe si një format i përditshëm reality, ku do të zbulohen gjithë dinamikat e sfidave. Çdo gjë është reale, do çfarë do ndodhi këtu gjatë procesit në këtë akademi, do në shpalosen, si më thonë, në transmetim, si më thonë, janë ato që ne i quajmë highlights ditore, gjithë procesi që ndodhë, si më thonë, në një ditë caktuar, xhirohet. Për një gjë tjetër që jemi shumë të kënaqur, është se të gjithë produksion kemi si support dhe si mbështetje televizionin ABC, që na ka dhënë një garanci edhe një support jashtëzakonshëm. Pa një support këtij formati që është një reality, nuk mund bëhet. Të ka mami yll, e thonë të gjitha mamat, çdo ditë në jetën e tyre, por te ky dance reality show, shpreha do të marrë vlerën e një trofeu të vërtet, të cilin do ta meritoj vetëm njëri ose njëra nga konkurentët. Beteja do të filloj së shpejti në ABC.